Dhe kanë kaluar mbi 48 orë nga vendimi unanim i liderëve të Bashkimit Evropian për të vendosur embargo të pjesëshme ndaj naftës ruse në një lëvizje që është komentuar si një nga sanksionet më tashpra perëndimore ndaj Kremlinit. Por Moska zyrtare është vënë menjëherë në kërkim në gjetje të tregjeve të reja për produktin aq shumë të vlefshëm në këto momente. Por marrëveshja parashikon që bëhet të shkurtojë më shumë se 90% importeve të naftës ruse deri në fund të këtij viti. Dhe reagimi në tregjet ndërkombëtare ka qenë menjëhershëm. Sot nafta ka rënë me 3 dollar për fuqi, por prej ditës qëndron mbi nivelin 110 dollar për fuqi. Çfarë pasoja shpritet të sjellë kjo lëvizje e Brukselit zyrtar? A mund të ketë mungesë të kësaj lënde në treg? Pas naftës, a e ka radhën gazi? Ku do të furnizohet Europa? Dhe Rusia ndërkohë ku i ka hedhur syt? Për gjitha këto, por edhe për një lexim për te naftës i lënd, por për këtë vendim politik të perëndimit, ne do të ndajmë sot një bisedë në studio me ekspertin e tregut energjetik Lorenz Gërdani. Mirë se vini. Faleminderit që jeni me ne. Faleminderit që jeni së bashku. I bëra një hyrje të gjithë situatës për të kuptuar ku jemi pas vendimit të Brukselit zyrtar. Embargo ndaj naftës ruse u pa fillimisht si goditja radhës, pjesa e paketës së 6 të sanksioneve ndaj Rusisë, por sigurisht nuk është vetëm kaq. Bashkimi Evropian synon që përmes kësaj lëvizje të pres Rusisë lumin e parave e thënthjeshtë, ajo arkëton çdo vit nga shitja e naftës. Ishte një lëvizje e menduar mirë, ndoshta në aspektin ekonomik, po edhe në rafshin politik. Flasim për embargo sot aktualisht deri në 75%, por që deri në fund të vitit pritet të shkojë në 90%. E menduar mirë si lëvizje në të dy aspektet dhe ekonomike dhe politike? Kjo është një lëvizje në fakt e cila vjen prej një kohë të gjatë, është në diskutim prej fillimit të muajit maj, pra kemi pasur diskutime midis liderëve të vendeve të bllokut dhe në fakt pikërisht ndërvarësia midis Evropës dhe Rusisë, lidhur me ato që janë importet kryesisht të lëndëve energjetike. Është aq e rëndësishme dhe thelbësore sa e ka bërë të vështirë situash dhe u ka dashur kohë që të arrihet pikërisht sepse siç kuptohet vendimi në Këshillin Evropian duhet merret me unanimitet. E cila pra, brënda vëndeve të bashkimit Evropian, ne kemi vënde që kam, po themi, nga pikpamja energjetike, një mix të ndryshme energjetik, kemi vënde që janë shumë të varura nga burimet ruse dhe të tjera që janë më pak. Ma dje, edhe brënda këti kuadri, kemi vënde cilat kanë mundësi më të letë të diversifikojnë, pra të kenë mundësi të zvëndsojnë ato që janë importet e në rast të kufizimeve, në rast të vendosjes së tij sanksioni, dhe nga ana tjetër vende më të vështira si në rastin e Hungarisë, për shembull, të cilat kanë shprehur shqetësime dhe gjitha pra e ka bërë shumë të vështirë dhe ju sapo e trajtuat gjithashtu faktin që pas një mesnatë të gjatë, i takimit të gjatë 8 orësh, pra lidhur gjithmonë me faktin të mirëmendimit dhe diskutimeve që të zjarta që kanë qenë, pikërisht pra është gjetur dakordësia e cila përsëri duket se ka hasur pengesë atë që është takimi i ambasadorëve, i cili nuk ka arritur një marrëveshje pikërisht për konfirmimin të aspekteve teknike të vendosjes së këtij sanksioni. Nga pikpamja politike sigurisht pra është diçka e cila po punohet prej një kohe gjatë, shtetet tjera si Kanadaja, Shtetet Bashkuara, Britania madje dhe gjithë vendet e tjera dhe vendet e tjera kanë shprehur se thuaç gatishmërinë ose kanë vendosur sanksione të tilla dhe pikërisht tani më e rëndësishme është që dhe bloku të vendoste 27 vendet vendosin një sanksion të tillë kundrejt federatës që sigurisht do e dëmtonte shumë, por nga ana tjetër do të rriste edhe çmimet që janë për vendet e Bashkimit Evropian. Ndoshta nuk është momenti për të menduar për të ardhmen e ekonomisë ruse, megjithatë ka patur një efekt menjëhershëm, flasë vetëm për këtë paketë 6 dhe embargo në naftës ruse, për të gjitha sanksionet që janë vendosur deri më tani ndaj Moskës zyrtare, kanë patur një efekt, bën dot një për llogaritje të humbjeve të saj dhe ku do të ndihet ky efekt, sa do të preken qytetarët në Rusi nga këto masa? Sigurisht, ne më herët kemi pasur lidhur nëse në tërsinë e tyre kemi pasur sanksionet vendosur së pari kundër individëve, pastaj kundër kompanive të ndryshme, shumë kompani perëndimore janë tërhequr nga Federata e Ruse, e cila po themi nga pikpamja psikologjike ka pasur një efekt të rëndësishëm. Por mbetet pra që në totalin e vet, si thua që vendet Federata Ruse është një ndër vendet eksportuese më të mëdha të burimeve natyrore me dhe ka një portofol diversifikuar me gjithë vendet e botës, pra shkon përtej vendeve perëndimore dhe me ato që janë India, Kina, të cilët janë situatë që janë vendet të cilët kanë uri të madhe në rastin konkret për energjinë dhe të cilët pra e bëjnë të vështirë situash që të mendohet që në mënyrë direkte diçka e tillë do të japi efekte situash që ta që të kufizojë ato që janë kapacitetet e Federatës Ruse. Por pa diskutim pra, bloku për shembull është importues i rreth 25% të hidrokarbureve, pra po flasim për grupin më të madh të importeve që janë vendet perëndimore.
nga Federata Ruse. Kjo përsa i përket të naftës në rastin konkret, sepse pasaj natyrisht e gjitha hynë i skem më të gjerë akoma, ju e cekët, lidur edhe me gazin natyror, 20% e gazit natyror, po aq një sasi e madhe rreth 20% lidhet me qymyrin. Pra në tërsi, sigurisht nëse kemi një situash në vazhdimësi në një kohë pak më të gjatë, ose të afat mesme, pra një vendimarje tillë do të dëmtoj në mënyrë të rëndësishme ato që janë importet e Federatës Ruse, për shembull konkretisht për sa i përket vetëm burimeve të naftës për llogaritën rreth 110 miliardë euro në vit që është totali i këtyre importeve. Nafta dhe gazi rus për llogaritën thuajse 40% të gjithë buxhetit të Rusisë. Ndaj dëmi në miliarda euro do të jetë i jashtëzakonshëm. Do të jetë jashtëzakonshëm, duke nisur edhe nga fakti që pikërisht Federata Ruse sigurisht nuk është një vend i cili ka një situash ka një diversifikim ose pjesën më të madhe të rëndësishme më mirë të themi e ka pikërisht tek burimet natyrore. Pra nuk është një vend i cili situash betet që ka pa diskutim potenciale dhe resurse të mëdha, por diçka e tillë pra pesha e burimeve natyrore është një do të jetë një faktor i rëndësishëm sepse varet në vazhdimësi nga ato që janë importet për sa i përket makinerive, teknologjive, pra do të fusi si thua një ngërç të vazhdueshëm për shumë zhvillime, të cilat sigurisht pra në një afat në afat mesëm do të japin efektet e tyre. Dhe sigurisht që ne na intereson reagimi, tregjet ndërkombëtare kanë reaguar më njëherë pas shpalljes së vendimit nga Brukseli zyrtar me çmimin e naftës që është luhatur vazhdimisht ditët e fundit, ka kaluar madje edhe 120 dollar për fuqi, megjithatë sot ka pasur një rënje të lehtë, paktën me 3 dollar për fuqi tregtohet deri në kufirin e 115 dollarëve. Të gjitha palët me shumë gjas i kanë bërë mirë llogaritë dhe kalkulimet e tyre. Por nëse Rusia është vënë në kërkim të tregjeve të reja, mund të jetë Kina dhe India një prej tyre, a mund ta mbushin ato të gjitha ato që deri dje eksportohej, të gjitha sinë e naftës dhe gazit, le të themi që eksportohej drejt Europës? Dhe Bashkimi Evropian nga i ka syt në këtë rast, me këtë do ta zvendësojë naftën ruse? A është gati infrastruktura nga ana tjetër nëse Rusia zgjedh Kinën dhe Indin, infrastruktura nuk e ka gati dhe ekspertët janë shprehur vazhdimisht. Çmimi me cilën shitej nafta ruse në Europë nuk mund të jetë i njëjtë me atë që do të shitet në Kinë, ndaj edhe humbjet do të jenë konsiderueshme. Po, pa diskutim. Separi u ndonis me faktin lidhur me çmimet që ju e prekët, pikërisht pra ne kemi pasur një rritje të çmimeve që kanë kaluar atë që prej 2 muajve si thuash kishim pasur nivelin më të lartë në 2 muajt e fundit dhe i cili po afrohet atij që është rekordi pra 140 dollar për fuçi dhe nga ana tjetër mbetet që pikërisht pra nafta në vetvete është një commodity i cili është pak më ka më shumë alternativa për sa i përket transportimit të tij. Pra është më i zëvendësueshëm në këtë pikpamje, sepse ka rrugët detare, ka rrugët toksore, të cilat janë me alternativa të shumta, e cila e bën pak më të ndryshme se sa ç'është gazi natyror. Pra nga kjo pikpamje si thuaç të dyja palët edhe bloku perëndimor dhe Federata Ruse kanë mundësi për të janë më të lehtësuar si thuaç për të gjetur alternativa të tyre. Sigurisht kjo do të ketë humbje, pra do të shoqërohet me rritjen e kostove, pra me çmimet, të cilat pra rrezikojnë që të kenë një pikë dhe kjo varet shumë edhe nga ai që do jetë vendimarrja si thuaç i vendeve të OPEC-ut, kartelit më të madh, i cili pikërisht dihet që ka dhe formatin OPEC Plus, që përfshin edhe Federatën Ruse, e cila pra një ndër më lëvizjet e radhës që pritet, pra nën presion po themi që kemi parë dhe vizitat e ndryshme të profesorëve më të lartë që bashkuara pikërisht në Kinë, në Indi dhe vendet e Arabisë, vendet e Golf të gjirit persik, pikërisht pra lidhet me faktin që se si do të reagojnë këto vende nëse do të përjashtojnë, pra sepse deri tani OPEC-u nuk ka pasur një lëvizje për sa i përket shtimit të prodhimit, duke konsideruar që nafta ekziston në treg dhe nuk është momenti pra për të shtuar prodhimin. Pra dhe ky do të jetë një faktor tjetër. Por si thua nga për llogaritet paraprake konsiderohet që humbjet për Federatën Ruse vetëm nga kjo, nga ky sanksion, sepse paketa e 6 përfshin edhe aspekte të tjera, por vetëm për sa i përket naftës, do të jenë rreth 3 miliardë euro në muaj për sa i përket Federatës Ruse. Dhe nga ana tjetër, për sa i përket vendeve perëndimore, çmimi do të konsiderohet, si thua, mund të konsiderohet një rritje ose që duhet një kosto shtesë rreth 2 miliardë euro, të cilat pra janë sigurisht projeksionet e para mbi ato që mund të jenë si thua efektet
kryeset e kësaj lëvizje, e cila pra sigurisht në një kohësisht ne kemi Federatën Ruse, e cila është duke parë për t'i zvendësuar me ato që janë klientët e saj ose vendet e potenciale me Pekinin, i cili ka një marrëdhënie, po të themi që ka nisur për një kohë të gjatë, që nga 2014 ne kemi pasur marrëveshje në këtë drejtim, dhe e cila pra mundet deri diku situash të plotësoj, po aq edhe India të plotësoj atë që është nevoja. Jan 4.7 milion fuqi eksport i përditshëm nga Rusia drejt vendeve të Bashkimit Evropian, të cilat tashmë do duhet të shohin në këto dy klientë të mëdhenj potencial. Klientë të mëdhenj, por dhe e cila është e mundshme nga ana teknike, sepse për sa i përket Republikës së Kinës, neve vetëm së fundmi kemi pasur edhe hapjen ose heqjen e masave të fundit që kanë qenë për Covidin, pra është e mundshme si thua edhe një rritje e kërkesës nga në këtë rast nga Kina, dhe nga ana tjetër po aq mbetet që edhe vendet e tjera pra janë vendet e Azis të largët janë vendet të cilat kanë potencial të rëndësishëm. Por unë mendoj që gjithsesi pra në finale fakti që tani më kemi situash jemi afër një vendimarrje që është një vendimarrje e rëndësishme të një grupi pra siç është Bashkimi Evropian do të ketë dhe influencën e vet situash edhe ke këto vende të cilat sigurisht në finale do të shikojnë edhe interesin e tyre por mbetet që dhe Kina për shembull përbën një shqetësim sepse është një partner kryesor me Shtetet Bashkuara të Amerikës si për sa i përket tregtisë si për sa i përket investimeve dhe të cilat pra gjithsesi pra në situash me gjithse deri tani kemi pasur qëndrimin e Pekinit, i cili ka qenë në situash përgjithën e një zgjidhje pasore brenda atij që është trujeza ose formati i Kombeve të Bashkuara, mbetet pra që gjithsesi është gjithmonë i vëmendshëm, megjithse nuk e ka dënuar situash, nuk ka marrë një qëndrim kundërshtues kundër Moskës, mbetet që situash ka lëvizur nga ajo situata paraprake në fillim që ka qenë deri diku e pa interesuar ose nuk ka pasur dhe në vazhdimsi situash ka formuar një qëndrim pak më kundërshtues dhe situash unë besoj që gjithsesi pra do të ketë presionin e vazhdueshëm i cili do ta bëj që ta shtyjë që dhe Pekini të ketë situash rezerva në ato që mund të jenë situash marrëveshje që mund të lidhi direkte me Moskën. Nëse rikthehemi edhe një herë çmimit, 115 apo mbi 115 dollar për fuqi, si do të përkthehet këto lëvizje të pakta në bursa, çmimi i naftës në bursa edhe për vendin ton. Pam një ditë më parë që çmimi ka përceu deri në 248 lek për litër. A na bën e gjithë kjo situatë paqartësie për euro, por rrjedhimisht edhe për vendin ton, të kuptojmë se çmimet do të qëndrojnë në të tilla nivele të paktën edhe për muajt në vijim, pra jo shumë shpejt presim një reflektim nëse ka një ulje të çmimit në bursat dhe tregjet ndërkombëtare automatikisht të reflektohet edhe ne, por do duhet presim aktualisht për fat të keq Shqipëria është tërësisht e varur nga importet, kështu që edhe çmimi në finale përcaktohet nga ajo që është pikërisht çmimi në bursën Brent kryesisht. Në një farë mënyrë vendi jon ka një portofol diversifikuar në sensin që importon nga 54 vende, megjithëse 10 vende janë vendet kryesore, por mbetet që janë vende për shembull si Italia, e cila është një ndër është po aq ndër vendet e goditura në këtë rast. Po nga ana tjetër kemi importe një import rëndësishëm ne kemi pasur nga Federata Ruse rreth 12%, pra përsëri është një kufizim ose një do të ketë ndikim të drejtë për drejtë një masë e tillë dhe sigurisht janë vendet e tjera duke përfshirë edhe Kolumbin, duke përfshirë edhe vendin Arabin, të cilët janë ndër importuesit kryesor. Pra në finale mbetet që neve gjithsesi varemi nga importet dhe çmimi do të reflektohet pikërisht në atë që është çmimi ke final tek pompat e karburanteve. Ndoshta pikërisht do të ishte rasti ose momenti që neve të futeshim pak në një dimension pak më konkurues, për te i faktit a është e drejt apo jo që kemi vendosur një sistem taksash dhe tarifash të cilat reflektohen direkte te ai që është konsumatori. Pra ndoshta është momenti që neve pikërisht për hir të faktit që të jemi situash një dinamik pak më konkuruese të mendojmë pikërisht këtë sistem i cili në fakt nuk është se është më i përhapuri, është një sistem i cili pak vende e kanë dhe si rrjedhim situash të kishim një zbutje deri diku atë që është çmimi i karburanteve. Megjithatë, është sigurt është pasi mbetet fakt që edhe nëse ne do të kishim që duket gati e pamundur, por nëse ne do të kishim një zgjidhje të një konflikti që tani më zjat prej gati 100 ditësh, pa diskutim që do duhet një kohë gjatë situash që bursa të stabilizoheshin dhe të ktheheshin situash në ato normalitete që kanë qenë të dikurshme. Megjithatë, mund të vuajmë mungesën e kësaj lënde në treg, zoti Gordani, apo nuk ka gjasa që kjo të ndodhë? Po,
kjo natyrisht varet nga shumë aspekte. Për shembull, në këtë drejtim duhet thënë që vetë Shqipëria është një vend edhe prodhues i hidrokarbureve. Dhe në fakt, sepse ne tentojmë gjithmonë të ndjekim vetëm atë që është ngjarja e fundit edhe ti mos i lidhim pak gjërat ose ti mendojmë pak në mënyrë pak më të gjerë. Në fakt, neve jemi një vend që jemi më shumë prodhues sesa importues në totalin e saj. Dhe njëkohësisht pra mbetet fakt që rritja e çmimeve në bursa ka bërë që të sigurohen të ardhurat më të mëdha për kompanitë prodhuese, që normalisht është një kompani, madje është një kompani e cila shfrytëzon një nga ato që janë fushat më të mëdha, 44 hektar me aktive në kontinentin evropian, po flasim gjithmonë për ato që janë onshore dhe e cila pra sigurisht kemi parë për shembull lëvizje të vendeve të ndryshme lidhur me për sa i përket një taksimi të veçantë që vendoset për kompanitë prodhuese që kanë fitime të jashtëzakonshme në situata të veçanta të tilla. Pra, ndoshta duhet menduar pra ky si hapi parë, siç nga ana tjetër pikërisht asnjëherë nuk është vonë për të menduar si thua që të vitalizohet ajo ose rindërtohet ngrihet përsëri nga fillimi, ajo që ka qenë industria e përpunimit të naftës, që segmenti i mesëm për sa i përket pra gjithë zinxhirit të gjatë të hidrokarbureve. Dhe vetëm nëse neve pikërisht fillojmë ndrojmë këto trende, të cilat janë bazike si thua, neve mund të mendojmë që të kemi si thua pa diskutim atë që siguria energjetike, sepse nafta për shembull prodhohet në vendin tonë dhe nëse tregu shqiptar do ta përthithi, ajo nuk ka as interes që të eksportohet, sepse do të shtojnë ato që janë kostot e transportit, pa vendosur në një tarif eksporti, importi. Pra janë të gjitha janë të gjitha masat të cilat mund të vinë vetëm në rastin nëse ne marrim situatë ato kthehemi pak ajo logjika, pra të cilat pra nuk janë as të largta, nuk janë gjithmonë edhe brenda konceptit të tregut. Në gjithë vendet tani më po mendojnë si thua që drejtqasjes së pavarësisë energjetike, pra të prodhuarit vetë energjisë energjetike, që janë të pavarur, të paktën si thua për të mos pasur të luhatje. Siç nga ana tjetër për shembull, vetëm ditët e fundit ne kemi pasur një tender të Alpetrolit, i cili ka tregtuar rreth 110 milion fuqi naftë, të cilat pra sapo do të kishin qenë një gjë e mirë për shembull, pikërisht që për ta siguruar atë që është rezerva e hidrokarbureve. Në fakt, kjo rezervë aktualisht rëndon mbi ato që janë kompanitë importuese në vendin tonë. Kemi pasur një kuadër ligjor të vjetër, i cili sigurisht është lënë si thua në dëshirë ose deri diku fakultet të kompanive për ta zbatuar apo jo. Por ndërkohë, për shembull, ne kemi një kompani si Social Petroli, që është kompania shqiptare, pra e cila duhet që të si kompani e cila ka për qëllim si thua të mirën publike, pra është kompani publike, duhet që të marrë edhe këtë rol, njëkohësisht pra mos të mbetet vetëm në dorë të kompanive private, por t'i japi një si thua një form dhe një model se si mund të depozitohet, se si mund të shërbejë ndoshta për të amortizuar momentet që kemi rritjen e çmimeve të energjisë, të kemi këto sasi që janë depozituara të përdoren pikërisht për të amortizuar ose zbutur atë që është çmimi i energjisë. Pra gjitha këto vetëm atëre masa të kësaj natyre do të bënin që ndoshta ne thoshim që me siguri ne kemi pavarësi energjetike, nuk do të kemi mungesë energjetike dhe sigurisht nuk do të vuajmë nga ato që janë luhatit e larta dhe çmimeve. Ajo që unë mund t'ju them për ta përmbyllur këtë koncept është fakti që e sigurt në botën e ardhshme është fakti që ne do kemi në vazhdimsi luhatit të çmimeve. Kështu që pikërisht pra ajo që kërkohet nga autoritetet publike nuk është natyrisht kthimi etatizmit ose koncepteve të tjera, por është krijimi një kuadri ligjor ose një kuadri të përgjithshëm të biznesit i cili ose të tregut konkurues, pra të cilat të dyja së bashku mundsojnë pra që në vazhdimsi ne të kemi si thua që të kemi alternativa më të mira për ato që janë operatorët ekonomik dhe familjar. Dhe në fund, duke ndjekur logjikën e mënyrës të vepruarit përgjatë këtyre 100 ditëve luftë, jemi tek paketa e 6 e sanksioneve. A mund të themi që embargo e radhës do të jetë gazi përsëri edhe për gazin rus, Europa është blerësi më i madh. Ka gjasa që kjo të ndodhë sepse Polonia dhe vendet baltike po e kërkojnë gjithnjë më shumë këtë, ndërkohë që Bashkimi Evropian është dakordsuar për të dhënë fund varësisë nga gazi rus deri në 2030. Ka gjasa që të përshpejtohet ky proces? Pa diskutim, kjo është rruga e vetme me sa duket. Tani më Bashkimi Evropian si thua se ka zhdoganuar këtë koncept. Sigurisht kjo diçka e tillë kishte filluar shumë më herët, sepse dhe përplasjet kanë qenë të ashpra herë pas here, nuk është hera parë që kemi si thua
burimet energjetike janë përdorur si një armë në dorën e Putinit, ku për të kërcënuar, për të imponuar atë që është vullneti i Federatës Ruse kundrejt bllokut të perëndimor, dhe mbetet fakti që për një kohë të gjatë është duke u punuar me ndërtimin e platformave të përbashkëta. Për shembull, për një kohë të gjatë edhe për gazin në mënyrë specifike, për disa muaj është duke u punuar për vendosjen pra të blerjes së përbashkëta, të cilat sigurisht pra tregojnë do të tregonin një blerës të fortë, një vullnet të fortë dhe do të përcaktonin në farë mënyrë edhe çmimin do t'i linin pra shtetet si tuash ose mere dhe paguaje, ndoshta edhe me rubla ose lëre, por do të bënin pra një presion të rëndësishëm kundrejt federatës, e cila mbetet që për momentin po vazhdon si tuash, kemi ndërprerje në vazhdimsi, për shembull vendi i fundit ka qenë Danimarka, Gjermania, Holanda, të cilat kanë pas ndërprerje të furnizimit sepse nuk kanë pranuar pikërisht që të paguajnë me rubla, me monedhën ruse, dhe pikërisht pra mbetet nga ana tjetër që bloku tani më si tuash po homogjenizohet, po në mendimin e vet dhe pikërisht hapi radhës pritet që tjetë ai që të ka të bëjë me vendosjen e sanksioneve edhe për këto dy resurset të tjera që se bashku në totalin e vet bë 1 miliard euro në ditë, që është një fluks i rëndësishëm pra për federatën, e cila me siguri pra siç po shkohet nga ana tjetër për shumë aspekte, për shembull në tregun e elektricitetit neve kemi pasur një zhvillim së fundmi lidhur me atë që është lidhur me pasjen e një platforme të përbashkët për stabilizimin e frekuencës. Ky është një aspekt shumë teknik pra, por thjesht për të reflektuar faktin që politikat energjetike të Bashkimit Evropian kanë qenë më të vështira për tu arritur, sepse thash, vendet e ndryshme të Bashkimit Evropian kanë interesa të ndryshëm, por pikërisht pra në kuadrin të presionit edhe të rritjes së çmimeve, luhatjes pasigurisë që po krijojnë ngjarjet e fundit, pra gjithë vendet e bllokut po homogjenizojnë duke krijuar një politikë energjetike që ka munguar Bashkimit Evropian prej një kohe të gjatë dhe e cila në thelbin e saj ka dekarbonizimin, pavarësinë energjetike dhe e cila sigurisht tani më është një rrugë e cila ka nisur dhe me sa duket do jetë diçka pa kthim. Pa kthim të paktën për muajt apo vitet në vim. Sigurisht që do duhet procesohet brenda këtij viti dhe vitit të ardhshëm i cili do bëjë si thuaç atë ndarjen definitive që ne do të shikojmë pra që përfundimisht Bashkimi Evropian duke qenë dhe një ndër konsumatorët më të mëdhenj, duke qenë dhe një ndër liderat në shumë aspekte, pikërisht vendosë një politikë të përbashkët për sa i përket energjisë, duke fituar si thuaç një rol akoma më të rëndësishëm në atë që është arena ndërkombëtare. Dakor, shumë faleminderit zoti Gordani për kohën dhe për këtë bashkëbisedë. Faleminderit.